E kuptuam qartë mesajin e Parlamentit e Europian, kështu me dëshpërim presidenti Serbis Aleksandr Vucic komenton e mërimin e Kroatit Tonino Picula si raportu e siri i Parlamentit të Unionit për vendin e ti. Duke folur pran liderve të Ungaris dhe Slovakis, a i më pasu kap me zyrtarët nga Estonia të bashkimit e Europian, duke lën pas një lojt dushimi se mund të mbajnë anën e Kosovës. Ne e kuptuam shumë mirë mesajin e Parlamentit e Europian. Kushtoj një vëmëndje, jam i sigur që nuk e keni ditur këtë ju e dini që Kaja Kalas është shefi sigurisë dhe punve të jashme të bëhes. Njeri u kryesor është Matja Masikas, gjithashtu nga Estonia, që tashmë janë dy prej tyre nga Estonia. Ju e dini se kush është njeri u kryesor si raporteri të shqyquajtë rësë Kosovë. Në atë pozicion do të mërot një Estones, si që është edhe Kaja Kalas. Një Estones është shefi zyrë se Komisionit Europja në Kosovë, sërish Estones. Shumë e quditshme, kurse ne, në adhani Kroatë, falimendejt shumë, problemi nuk është e Kroatë, për të këqendrimet e ti. Vučić shtoi se do të punoj me zyrtarët nga Estonia dhe më pas do të shohë se si do të dalë gjitha kjo. Të njëjtin një reagim për emërimin e Tonino Picula pati edhe krye parlamentarja serbe Ana Brnabić, gjithashtu edhe zëvendës kryeministri Aleksandar Vulin, që sinjalizuan se kjo është një mesaj për Serbin se nuk do të ketë raportet për progres të mirë në rrugën drejt bashkimit e Europian. Eurodeputeti Kroat i përket aleancës progresive të socialistve dhe demokratve. Picula është antari i Parlamentit e Europian që nga viti 2013.